Ndërka është tani është kua për lidhjen direkte, për mes të lidhjen direkte do të shkojmë në Itali, ku na pret atletja profesioniste, një rekordmene e cila jeton në Itali. Ajo është zonja Gredeta Gjini, një ish kampione dhe atletja më e madhe shqiptare. Ajo ka qenë kampione për 10 vjet radhaze, që nga vitet e 1980 deri në vitin 1990. Gjithashtu rekordi i saj me 1.92 metra i vendosur në gusht të vitit 1989 është akoma i pathyer nga një atlet tjetër. Zonja Glodeta gjithashtu së fundi ka bërë edhe librin e saj, një libër autobiografik, kështu që për më shumë kemi me u njoftu me të. E i them mirëmëngjesi, Zonja Glodeta, nëse po më dëgjon? Po ju dëgjoj, mirëmëngjesi, mirëse u gjeta. Përshëndetje, jam shumë e lumtur që ju kam sot për mes saj lidhje direkte, faleminderit shumë. Kënaqësia është e imja. Qysheni fillimisht, zonja Glodeta, qyshe filloni ditën edhe mëngjesin e juaj në Itali? Mëngjesim fillon herët, zgjohem ora 6, në ora 7 nisem për në punë, jap mësim në një shkollë të mesme, jam profesoresh e shkencave lëvizore, dhe dita e punës është e gjatë, për faktin që punoj edhe në profesion të lirë si kineziologe në klinike në një strukturë private. Flasim pak për karrierën e juaj si një ish kampione në sport, në atletik, sa keni qenë kampione për 10 vite. Sot po besoj që më nuk keni ndoshta aktive, qysh keni qenë, por sa jeni krenare me arritjet që i keni pas? Me thëmë të drejtën jam aktive edhe sot, sepse vazhdoj i atletikën. Sa mirë. Si atlete master ose atlete veterane, jam me një shoqëri të Bolonjës historike, që jam kam tesërimin sportiv, dhe mund të them që për vitin 2024, për garat indoor, jam edhe kampione italiane për garën e 60 metrave me pengesa për kategorinë time që është mosha 60 vjeçare. Naturisht që karriera sportive që kam zhvilluar në Shqipëri për mua mbetet jo vetëm kujtim i bukur, po mbi të gjitha mbetet një rrugtim sportiv që ka lënë shenjë jo vetëm në anën sportive, por mbi të gjitha në formimin tim si person. Pse vendose me i sjell gjitha këto në një libër? Mendoj që libri është... Edhe pse pikrisht tash, jo më herët, ndoshta? Mendoj që libri është, autobiografia është interesante për disa aspekte. E para është që analizoj periudhën sportive kur unë kam zhvilluar sportin, kushte politike dhe shoqërore që sot nuk ekzistojnë praktikisht me gjithë ndryshimet që kanë bërë Shqipëria në vitet e fundit, në 30 vitet e fundit. Analizoj atë periudhë nga duke vënë veten time, do më thënë dinamikat e jetës time, brënda atij sistemi. Përveç kësaja, jeta ime ka pasur edhe probleme shëndetësore, të vështira, ka pasur transferimin tim në Itali, integrimin dhe nisje nga e para të jetës në Itali, dhe sportin në gjithë këtë, në gjitha këto ndryshime ka qenë, si më thënë, një ide, jo vetëm fizike, po një ide mendore, një urë që më ka ndihmuar në çdo aspekt, dhe mendoj që të gjitha këto aspekte dhe mënyra se si kam pasur, do më thënë, në krah, iden e sportit dhe ambientin sportiv, themi, në krah, janë një element pozitiv që kërkoj të transmitoj, dhe për faktin që sporti nuk është vetëm pista, por është një ambient social, është një objektiv, është një mënyrë për të strukturuar mendimin, është një ambient ku formohesh dhe kupsohesh edhe të jetosh me objektiva.
Të gjitha këto element mendoj se janë pozitiv që të transmetojnë në përmjet asaj që është eksperienca ime. Libri juaj quhet Centimetra jete. Pse ke vendosë me Aljon këtë emër? Librin e kam quajtur Centimetra jete për faktin që gjatë periudës që kam zhvilluar aktivitetin sportiv, unë kam bërë një garë që lidhej rezultati me centimetrat dhe rekordi që kam përmirësuar disa herë, lëvisten centimetrë në bas centimetri. Po ashtu edhe hapa që ne bëjmë një jetë, ja, nuk janë hapa ku përmirësimet janë me metra dhe me kilometra, por përmirësimet janë të përditshme me centimetra dhe edhe jeta ime profesionale në këtë drejtim ka lëvizur me centimetra, kështu që kam përdorur, si më thënë, këtë lloj alegorie në të dyja aspektet, në aspektin sportiv dhe në aspektin jetik. Po një emër mjaft i veçantë që keni vendosë me titullu librin, por zonja Klodita, ka qenë e vështirë për juve me shkrujt për vetën edhe me u kthy në kujtime që i keni pasë? Që fatkesisht do shtë edhe nuk janë krejt të mira? Me thënë të drejtë, në libri është shkruajtur për një periudhë kohë mjaft të gjatë, rreth 9 vjetë. Në këto momente e kam analizuar veten time, kam analizuar kontestin, ka qenë edhe një moment reflektimi. Për momentet e vështira që kam kaluar dhe që kam trajtuar në libër, kanë qenë momente për cilat kam reflektuar dhe me thënë të drejtën shkrimi më ka ndihmuar shumë, ka qenë pozitive që i kam trajtuar ato momente dhe nuk e kam pasur të vështirë, sepse janë situata që tashmë i kam përpunuar dhe nuk mi japin të themi ndjesit këqia, për kundrazi. Fakti që janë problemi që i kam kaluar dhe që nga ana, si me thënë, shpirtërore, për mua janë pika referimi për mënyrën se si kam përballuar vështirësinë, mendoj që shkrimi i librit ka qenë jo vetëm një moment thjesht hedhje në letër e atyre që ka qenë kalimet e jetës time kryesore, por mbi gjitha ka qenë një përpunim psikologjik i ngjarjeve e dinamikave të jetës. Ndërkaq, zonja Klodita, unë e përmenda dhe në fillim që rekordi juaj në Shqipëri ka qenë i pathyeshëm për 10 vjet radhaze, e ndërkaq askush deri më tani që nga viti 1989 nuk e ka thyer rekordin me kërcim të lartë prej 1,92 metra. Sa të bën kjo krenuar edhe ndoshta qysh është e mundur që gjithë këto vite mos me arrit askush këtë rekord? Me thënë të drejtën, ndjejmë krenare që akoma asot përfaqësoj Shqipërinë, themi në mënyrë figurative, sepse thjesht është një emër në listën e rekordeve, cilësia e tij natyrisht është më e rëndësishme se sa vjetërsia e rekordit. Rezultati 1,92 është një rezultat i lartë edhe për ditët e sotshme. Faktikisht në 12 vitet e para, në kampionatet botërore apo në olimpiadat europianet hyet me rezultatin 1,92 edhe sot, edhe pse është një rezultat i kryer pothuajse 35 vjet më parë, por gara e kërcimit së lartë është e tillë dhe edhe rekordi botëror ka kishte të njëjtën vjetërsi kohë, domethënë atletja ukrainase që e theu këtë vit rekordin botëror ishte po i vitit 1989. Themi që rezultatet e atyre viteve në nivel botëror ka qënë te për të larta dhe mbeten, themi, nivellet larta si rezultate për faktin që kemi të bëjmë me limite fiziologike dhe rëndësia të më thënë e këti rezultati është se si unë kam arritur në ato vite me kushte jo optimale si ato të sotshme, të arri këtë rezultat dhe kjo më bën krenare, që kam dhe një rezultat që sot akoma është rezultat elite në kushte jo të mira dhe
për më tepër është një rezultat që mendoj që Shqipëria duhet ta themi ta përmirësoj, sepse ka talente, vetëm që talentet ka nevojë që të drejtohen, të zbulohen dhe të jepet mundësia që të realizojnë dhe një përmirësime të tjera edhe të këtyre rekordeve që janë cilësore. Ka gjitha ta që duan me pas librin Centimetra Jete, librin autobiografik të juajin, mundën me e gjetë në të gjithë botën në 80 platforma të ndryshme, gjithashtu dhe librari fizike, e që është i shkruar në gjuhën Shqipe, apo jo? Po, kam zgjedhur të shkruaj në gjuhën Shqipe, pikërisht për gjuhën nënës, edhe pse për mua ishte më kollaj për të shkruaj të në italisht, në bas shumë vitës që jetoj në Itali, jetaj në zhvillohet këtu, dhe faktikisht libri shitet në të gjithë botën edhe shitet në gjuhën shqipe. Ky është një themi një ndër tjetër që kërkoj që t'i lë, domethënë popullit tim, ambientit shqiptar. Zonja Klerita, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte kaq të këndshme. Ne po besoj që kemi me u ndëgju edhe me u pa, ndoshta keni marrë edhe në Kosovë, a keni qenë në Kosovë, apo do të vini? Në Kosovë, me thonë drejtë, kam qenë në vitet 80 për herë të parë, jam rikthyer për para 6 vjetës, në Prishtinë, me një ftesë për formim në Komitetin Olimpik Shqiptar, dhe shpresoj që të kthehem, do të më pëlqej që të jem me librin tim në panajivin e librit, kur të zhvillohet aty. Ne gjithsesi se kemi me pas shumë dëshirë me të pas edhe në studio për gjitha arritjet e juaja. E gjithashtu pse jo dhe me marrë pjesë në panajirin e librit që edhe e thatë vetë. Me shumë dëshirë, ndoshta kemi mu pa edhe në Kosovë kur të vene. Faleminderit, me kënaqësi. Faleminderit shumë, ju urojmë një ditë mbarë. Gjithashtu. Tëngë, tëngë.